Ajo arsye që kam thënë unë, që kam qef vëmendjen e tepërt. Kjo është një nga ato arsyet, po shikoj unë respektova shumë vendimin e Kristit. Se nuk kemi mësuar ne këtu në Shqipëri që çojmë një djalë që të respektoj vajzën edhe t'i lëra hapësirat e saj. Unë i thash nuk duam të vazhdojmë. Më ndoshta kur të dalim jashtë do jetë më bukur, më ndryshe, këtu nuk mundem, jam shumë konfuze, shumë gjëra. Dhe ai më tha, ok, në rregull, mund të rrim edhe si shok, ndoshta ishte pak e sikletshme, pastaj ndodhen këto gjërat e tjera. Por që unë mund të them që kam qenë shumë reale, publiku e ka parë këtë gjë, unë që ditën e parë që kam hyrë aty brenda kam qenë 100% reale. Si në atë lidhje, në atë njohje. Do ta presësh me kënaqësi një mesazh nga Kristi në momentin që do dalin nga shtëpia? Unë kam thënë kur kam dalë, nëse më shkruan. Tani se di. Po ju të dy flisni një herë ti me Lorencin? Jo, më jemi thjesht okes, kemi ndaj arsye. Unë e kam shpreh që unë s'kam hyrë me plan aty brenda as për Kesin. Me gjithë respektin, as për Kristin. Unë kam hyrë për ta shijuar atë eksperiencë dhe për absolutisht për të ngrejt emrin tim si artist. Nëse do doja që, nëse isha fut me plan për atë gjëm, besoj që do ta kisha menaxhu shumë më ndryshe dhe ndoshta do e kisha përdor. Po në vazhdim, mbas ati prime është duk shumë qarë që unë kam zjedhë mos e përdor atë situatë. Unë kam kërku falje sepse jam unë ai që kam folë dhe nuk du pavarësisht mos tendencës për dalë, dhe unë e kam shprej që s'doja dilte, është gabimi im që jam shprej atë në atë dhomë. Shqy që mendoj që kurse si nuk as kam ndiku, as, edhe kam shprej që nuk mendoj që kam ndiku na i erë të mardhënja Kesit me Kristin, as nuk kam pas në i tendencë për ndiku.